Kjo Dibran shtron edhe një çështje tjetër të domosdoshmërisë. Kam përshtypjen që proceduralisht ligji nuk zbatohet shumë sa i përket verifikimit të personave. Gjithë ka pas të lashe me që të Gjithmonë ka pas të lashe, pra nuk ka të bëj veç me periudhën aktuale. Dhe ajo që unë mendoj që do duhej të merrej seriozisht, po unë besoj që në bashkëpunim me OKI-n, institucionet e Kosovës duhet gjithherët i japin përparësi verifikimit të personave kur emërohen në pozita të caktuara. Si çështje për ta sqaruar, pra ky Sali ishte shkarkuar në 2024 në Pikërisht. Prej këtij këshilli. Pikërisht, ajo çka është më relevante mendoj që ka të bëjë me faktin në qoftë se ka pas ose jo qasje në informacione konfidenciale. Dhe nëse e krahasoj me rastin e Ishtogerit të arrestuar i cili pastaj edhe është dënuar me 6 vjet, me sa kujtoj. E ka pranuar fajsin. E ka pranuar gjithashtu fajsin, është ndoshta rasti më eklatant i depërtimit të strukturave të BIA-s në institucionet e sigurisë të vendit tonë. Dhe ajo që është me rëndësi, po, mos të harrojmë që identifikimi dhe kopja e veprave të spionazhit nuk është e lehtë, është shumë komplekse. Mirë, po meqense po përmendi këtë rastin e këtij Togerit, pra a është, le të themi, mësimi i duhur zoti Fetoshi ky rast që të zbatohet në përpikmëri çështja e ligjit për verifikim, pra dhe klasifikim, sepse edhe të kjo çështje aty ka pas një ndarje të organeve, kush e bën verifikimin, kush Pikërisht unë mendoj që të gjitha institucionet e qeverisë dhe të kuvendit Kosovës, në çfarëdo emërimi në pozita të rëndësishme, duhet të kërkojnë paraprakisht zbatimin e ligjit për verifikimin e personave të caktuar. Kjo është neglizhuar në të kaluarën, vazhdon neglizhohet si duket. Deputetët për shembull nuk verifikohen. Ke anëtarë të cilët janë anëtarë të Komisionit për mbikëqyrjen e Agjencisë së Inteligjencës, të cilët nënshkruajnë vetëm një deklaratë në mbetim. Po të deputetët nuk e di kush është specifikisht me ligjin për shkak se verifikimi i tyre kalon në filtrat e kandidaturës fillimisht. Pra, jo verifikimi bëhet nga ona e KQZ-s kuptimin e nëse ka rekorde të dënimeve e të dosjeve paraprake. Mirë po pajtohem me ju, ajo që është e domosdoshme për me parandalu depërtimin si operacion hibrid i inteligjencës serbe në institucionet e Kosovës është verifikimi. Ajo që ka duhet është thjesht zbatimi i ligjit. A mund të zbatohet në përpikmëri, pra Zvetoshe se unë besoj që po. Çështja është pra edhe ligjore. Secili institucion e ka një kuotë që duhen të jenë prej komuniteteve jo shumic, pra të punësuar aty. Dhe normalisht kjo shtron nevojën. Jo vetëm këto, policia, pastaj jo vetëm si formë edhe institucionet e tjera. Mund të tingëllojë pak si formë presioni ose represioni, mirë po jo në atë formë, pra po mirë po të bëhet një verifikim klasik e punonjësve siç i bëhet një zyrtarit lartë policisë që është prej komunitetit shqiptar, nësoj prej Pikërisht është e domosdoshme. Unë konsideroj që është e domosdoshme dhe institucionet tona duhet i japin prioritet kësaj çështje, Dibran, për shkak se ju vetë potencuat dhe ne të gjithë e dimë që ky aspekt është neglizhuar edhe në të kaluarën, ka vazhduar të neglizhohet edhe deri më sot. Kështu që mendoj që është imperativ që institucionet i japin përparësi kësaj procedure, sepse kapacitete ka, mundësi ka, dhe ajo që duhet të bëhet është t'i kërkuhet OKI-s që të bëjë një verifikim paraprak të çfarëdo emërimi eventual në pozita të rëndësishme ku ka qasje në informacion të klasifikuar ose sekret.